Granit Xhaka është padyshim një i rilindur tek Arsenali. Pas një periudhe të mirë, ai u kthye në një nga më të urryerit e tifozërisë, por për sezonin e ardhshëm Granit Xhaka duket se ka rilindur dhe padyshim nuk është më një i urryer, por një lider dhe lojtari më i preferuar nga tifozët. Trajneri Arteta nguli këmbë për Xhakën që të qëndronte në ekip, i cili në një periudhë ishte shumë pranë largimit nga klubi. Sot lojtari shqiptar bashkë me ekipin e tij janë shumë pranë fitimit të titullit të Premier League. Xhaka ka një peshë shumë më të madhe tek Arsenali, kështu që klubi ka filluar punën për të rinovuar kontratën e tij. Kontrata e Xhakës është e vlefshme deri në vitin 2024.